Lajmi për dhuratën u përhap me shpejtësi në të gjithë shtëpinë e Big Brother, duke shkaktuar emocionet dhe habi tek konkurrentët. Të gjithë u emocionuan kur dëgjuan se dikush nga Londra i kishte dhuruar Luizit makinën e tij të ëndrave, një gclas. Disa nga konkurrentët nuk u besonin veshëve dhe menduan se ishte një shaka, por kur Luiz e konfirmoi, të gjithë u hodhën nga gëzimi. Luiz u shpreh veçanërisht mirënjohës për dhuratën dhe shprehu vlerësimin e tij për personin që ia dha. Ai ishte mbi hënë dhe nuk mund të ndalonte së foluri se sa shumë e donte makinën dhe sa i emocionuar ishte ta ngjiste atë. Garuesit e tjerë e uruan dhe u gëzuan për të. Edhe pse disa mund të kenë qenë pak xheloz, dhurata tërhoqi vëmendjen edhe të fansave të Luizit jashtë shtëpisë së Big Brother. Ata ishin të gjithë të mahnitur dhe të emocionuar për lajmin dhe mezi prisnin të shihnin Luizin duke drejtuar makinën e tij të re. Madje disa prej tyre e kanë shpërndar lajmin në rrjetet sociale, duke e bërë një temë të nxehtë mes ndjekësve të Luizit. Me kalimin e ditëve u zbuluan gjithnjë e më shumë detaje për dhuratën dhe personin që ja bëri Luizit. Mësohet se personi ishte një fans i madh i Luizit dhe e kishte ndjekur nga afër rrugtimin e tij në shtëpinë e Big Brother. Ai ishte i impresionuar nga personaliteti dhe loja e Luizit dhe donte të tregonte mbështetjen e tij duke i dhënë makinën e tij të ëndrave. Dhurata nuk ishte thjesht një makinë, ishte edhe një simbol i dashurisë dhe vlerësimit që fansat e Luizit kishin për të. Ishte një gjest i jashtëzakonshëm që i la të gjithë të mahnitur dhe e bëri edhe më të paharrueshëm rrugtimin e Luizit në shtëpinë e Big Brother.